Në pjesën e dytë të librit Shkëlqim dhe tmerr të aktorit Bekim Femiu paraqitet rrugtimi i jetës së tij me rënjet dhe ngritjet, me eksperiencat si në film ashtu edhe në jetën e tij personale. Paraqet jetën e aktorit si në Beograd ashtu edhe në Prishtinë. Ky libër me këto rrëfime interesante do të botohet për herë të parë edhe në gjuhën shqipe. Kushtrim Koliçi, drejtori i organizatës Integra, thotë se është mëkat që një libër i tillë nuk është përkthyer deri më tani. Është mëkat, më i më thonë që deri tani ky libër nuk është botuar në shqip për audiencën shqiptare. Të marë parasysh një personin që ka shkruar, që shkruaj prej Bekim Femiut, prej aktorit më të madh, më i më thonë juvesh aktor, por edhe artistit më të madh që kemi pas në që është në periudhë të Kosovës, apo të njëjtën kohë dhe përmbajtja e librit është fascinuese. Është libër kogja politik, është liber personal i Bekimit, po të njëjtë në kohë edhe liber cëllat i prejkë krejt problemet që i kene balavachu në sistemin e ishu slavist dhe jo vetë. Koliçi tha se përveç artë dashësve këtë liber do të dëshirojnë ta kene në bibliotekat e tyre se cili njeri i cili e donë librin. U besoj që kam e qeni liber shumë i domosdoshëm për krejt, jo vesh ardashësit apo njerës që e ka ndashë Bekim Femiun, po kush do që e dënë libën, kush do të dënë me ledzuni liber të mirë, atër kjo është libri Shkëlqim dhe të merë pjesa e dytë i shkrum për Bekim Femiun. Libri Shkëlqim dhe të merë i Bekim Femiun është përkthyer nga Anton Berisha, për derisa me korekturën është marë Bekim Lumi. Promovimi i librit do të bëhet më 25 mars në Prishtinë dhe më 26 mars në Prizren. Me tue figli, ve lo prometo.